Ася мені дуан, а що мені зятма? То аж бати розпрыжку Доменіку. О, сіна ой, ла, сіна ой, фулгов, ну, сі домос, дует, ме ана оксан. А тош, Грюдар, а тош, почвар ана оксет, Pogognu me Liliana Kondakçin më Gritar. Falja është të nga frantë dhashë. Me Liliana Kondakçin? Po. Po mirë, kështu paloksi ke kanë, kështu me shtë... Mjera, mjera, që kam kanë mjera ishë. Myti i kë gjumë, myti i gjuni, nuk e dhni, gjumë e poshë, nuk e dhni. A të atë, që me me në imër di balok, a gjuni të dhëmin, a di që dhe me thonë, 78 vjeqë. E ti mu gërshu gjoni, mu nga gjithë dy dzeza. Gërshu gjoni, gërshu dhe gruja. Pa më nga gërshu, pa 78 vjese. Pa që me bo 78 a shtypa, 78 është dhe këqit. Pa, pa shpa dhe në lajma, pa ljo. A ke shpresë me më lejmë, ka? A kam besë në shpita me formë me të ygrë. Besë. A shpisi me të besë, ja. Pa ljo. Falë, falë, vetëm falëti. Vetëm më së mëcit, he? Falë, se janë zjana me shumë zararë. Falë, vetëm falë. Bashkim, alibarë. Qa ka nëllë, no? Më së mëcit, he? I ka i të vokali. Ka i i vaj? I vaj? I marë vokali, vokalica. Me gjithë gru? A ma ofër artit pak për kërëtar, po gani më galica, i ka i në zonë i mërburë. A ka i vetë më po me grupës? Vete më së mëcit, he? Jo, jo, më së mëcit. Vete i dyti. Edhe Eduard Jubanit. Ka dy javë si pa fahët qytetin Shkodrës, se nuk nëhet ka nga motërsime. Motërstone? Një marë motërstone, me ka është kota. Motërsime e gjavit u i konit, ka të burë. Se nekme nuk e dega. Qo është kja konë? Shqit po për shqit kja konë. Me gjithse motra, u bonar me fni, zemra për vlezri gjith një hapur rri, vlejse vjetë të re e bërë. Qitë sërimi? Nuk kujtohet, e? Kujtohet. E, nuk kujtohet, e? Kryetor, orda. Që se këti ordi unë këtë lagje, unë së të banë a zhomë, më nërëbërë. Po që të me më bëmër, ty të banë a zhomë, që të me më bëmër? Po së të banë a zhomë, me pi, më. Po me pi i gotë ufull, më. Ufull? Ja, më bëtë bëj i kafe, më nërëbërë. Po mirë, më bënë kafe. Po më bëra fika. Po së kam gromin e kafe, së shpi, më. Lene grejtë, më. Jem që vëdhe Me grunët, me siqër, ati sa mjerë e. Endit, jam arpallot, le në grejtë. Unë së pëtëllon ishë po pëtëllaj, po pëse pëtëllon. Pa ditë se Austrijak, kur kanë gënë Shkodër, i kanë zjerë kuajve Elbit, për forëcim gjyshë. Për forëcim gjyshë Elbit? Bo, bo, banë. Unë më mërafika, bro. Unë s'kam gëmën e shëtësirit. Le në pëllot. Në marë se bëllon. Në pëllon. Po për i halë i tërë kujshi, po kujshi pëse e gami një gjemër, se harë i saj, se i kujshi si kam fajnë. Gjemë do? He? Oge. Oge? Oge! Oge me? Oge zërbon mërë. Qidjeta? Qidjeta? Gorë krytari i lojës. Pa, mërë. A fërë pate, pak shesër se deshme me i bo i kofë. O, më spriqa që se kam fije në shpi. O, pa shikja. Pa baj ham, ko a lezi mram, ku nati me djallë me me. Pa? A i lëpër mes për shumë. Për shumë? I fatë e pluri të uk shumë. Pa ta baj me shumë, kus pa kam karamele, që ta baj edhe me karamele. Pa mi amër, bane? E mdele me revolush me vesh. Si po? Pa ta baj pra. Ashtë e ome në goj. Pa, unë s'kam gjezin. Kur jena do, gora gjezim. Dhe i gara lunga. Një pja gjezën. E? Një pja gjezën. Këtë me mërë gjezën, me kanë mërë të ishit, se kanë i rast. Dhe, kjene, kjene, kjene. Gjema dhe për të bandë. Skritaj, kam një felteri. Dhe kam të bogët, dhe në me revolushme. Ta për del me shkume,
aromatike. Mos ke i vajë, se ta bëjë më mirë. Ka mirë, bëne. Ka bënë me ty, si ko mundësi ti 78 vjeqë e 29 vjetë mërtesë. Me 29 vjetë se ti a gruja dytë. Po ti qile. Urna. A... Si ka mundësi me marë këtë me... Po që me baj, treti a këj, treti. Sa herë nga të rrune për shpi, e kur vishë prej punët, më thote, a u lodhe e rrush do. E ka të rrune ma të porin. Unë ja kam falë se, si thojnë të artistat, lapsus. Më mërë pika në kanë mërë tabakën të ishi. Pa në zakonisht e pejnë dhe nga të vebërën 39. Pa, me përën vebërën të shkojnë. Për se kena kënë kënë. E pas kanë mërë të ishia. A, në të rezu shumë. Shpojnën në rëndukë, shpojnën. Se vele i të se djenë dhe mamën. Se për të zonë me kujtes vebërët, si do mos kja 39, të si njodhin mi disë shifteve të dame, As gjas dolmo. Keni punë u mirë kryetar. Ja. Qysh se keni ardhë ju kjo lagje për shtërit, nësajet punës të uj, vesh se unë rri me së mund shtatë. Se? Me së mund shtatë rri. Se thëm ishalla s'pa lastohet. Ishalla nuk ju rritet menja, e s'kalonin eufori. Euforia shumë rëzikshme. Osi mushet zemrë mëllë, kur e shofë, rinin tonë që është sjef maleve dhe kodrave me këthy pjellore si dhe fushat. O që popullohet të vjetë, o shokën vërë, pas ka kënë të amatë qenë. Pushë qenë më lukë? Ja, qenë i punë të këtë amatë. Qenë i punë, e? Ma shkujtë në atë, se së plesë përë më. Ma shkujtë në atë. Po, unë du me pasë me ke kam pritje, ma si... Pa lene për pritje të njësë këtë i herë. Për në jetë që përgallim nga, përgallim kosh, kosh e galon jetën tërë. Që më kërë dy josh, unë shkaj për piknik në bëshat. E me që shkën në bëshat? Në gërë, mu shpinë, shkaj mu shpinë. Për ti me biciklet për dorët marmurë. Po pëse? Pa ma shpu ka për dorët e marmurë. Kam 5 vjetë që i bëjnë lutje për i ka për dorët e së përdojnë të përgjënë të arë. Pa ka shpu, kur të vinë të ashtë këtaj apës? Pa që i shkur të aprishë? Që se në aprishë me kinët. Ashtë për bicikletet kam. Bjank, italiane e sopi. E ku me marat ko. Që i ko, palo? Kur se në aprishë me kinët, bro në thëmë. Palo? Për të qithë lëgjim, i kam dosjet në zyrën time. Stiva, për shtë përsa, edhe për ju, familjen të ujë, vlesë e këtu. E kam o të si një fundë burgjën i ndërnu, arsyn pëse nuk e kam? Arsyn, nuk ka pëndë që e përshkëru mërë kërëtarë, arsyn pëse në burgos na. Folë palok se partia i futën dhe e këta punë? E di për kam hëllë. Mas për i fund në dhe me gjithë mu. Ja, ja, pa nuk, pojti. Ti në besëm mu 29 vjetë martes kam me i këtë ka. Edhe s'ja kam kalëcu. Se si besuat mish naks. Djali i nesit i vlejtëm i shkëllqyshë mësime seksioni arsimit e cakton mi disë njësën zanzëve matë mirë të Republikës në takim në Tiran. U pa të ba në Tiran, kryta. Se? Palat brigadave atje. Adin ku është? Ja. A? Po të shpia gretit zok ma, palati brigadave. A këni, kësko gjë. Atja, po deri të ja kam planzu, deri. Po se kam planzu. E këzimi jënë, si fmija jënë, përshkën në takim, për që do këzimi u këthy në vaj. Edhe për... Vështë të t'i fëtëm? Shikja, e në veri hoxha me folë drejtë, në ka ke një këzushëm, e? A, në veri hoxha ka ke një këzushëm e i dashtu në buza gazetë. U, pa i bukoj,
Ej, bukur e... Bukur e zaut, kosh. Ma tane i ka pas i këzushë me i dashtën e i bëgër. Pa të ka fut u i në mëth për të më. Si të e palu? Ja, ja, bas të fut me i kanar, bas shkuj njo, se e në gëllit. Edhe, bilem i porësitën prej një drejtori, drejtorisë, ministrisë punë të nëshme, aspi! Aspi! E që do me thonë kja është parullë, aspi? Ja, nuk do me thonë, pa qepe! Në dhe, pa ty të këllësaj. Në kulmin ati i këzim, i nopin tonë fmive ka i tel, ka i tel shtu qilëzët të në moje, e banë ziza. Betu! Ja, nopin edhe e në verit. Për dreç! E nopin? Se, deri to e këmë kanë zonë, si këmë kanë zonë. E robin e vati, e i midis pëmive, vite vëqen, vëtë djeqa, kësë i punon, midis, të bo ziza kështu. Të e tu, pa. A tu, i afrot kërë këtë doshin ju. E i thëtë gjagje në verë, ma se tonë, se të është pashurën sonë të ndëshekë. Herën shumë të pitë, të i thonë të në pitë, gjaqë. Gjaqë shumë të pitë! Që, një oqë këtë? Deri të e kam këtë zusë këtë. Eve, u me dhe aktiviteti, fillun internime pashtisje, ne nga gjithën edhe nga dy fugure, lesi dhe jem bilës burgut. Se pa harove të ja, djali Tarës këti, do të vajzë një komunistë. Kush me adhanë, ma se falet fjallë. Aj, edhe i këtë ja kam gëzu, si kam gëzu. Eve, aj me gjithse, i lodhën, prep shkoj me te. Pa shumë i lodhën. Pse i lodhën, palo? Pa i lodhën se inxinjer e qurën shkretin tua. Ne internim mu familën e lecit e vlakën. Lecit, mërë, këtë internim. Mu internim, atë tjetër në përbirusat buhët, fmitë e djembet ashtë, toni hoqen prej universiteti, inxinjerin Tuva. Mirë po që a gjithë rëzikun, e qunë në raportin më të shtirë, tata tullat e pljota, si jonë për qosh shpija, që atëtër, atëtër dhe trauma. Mirë po u bo se bepa të dikush, se ka një shpija, e pështaj. E hoqen prej këtë në tullat e pljota, e qëjtë e tullët me bira. Një pas të pak kush hajrin birave dhe shkja i kush hajrin. Nga ta bira ma. Ikja. Ikja. Ikja është historia e familjes të mërë. Dere i tërë kam kam zishtë. Por, më dhime dhe... Më falë, më dhime dhe partishtë që se në zonë. Ashti, më falë një musë më pëjtë. Po ti s'ke ndrojnë me që me i, po ti a thaj, pa pikë lajnë. Ka bua që marë pa qamurit me zhikë da. Ja, ja. Po shka marë gërdojnë? Pa kur të thrasin, shka marë gërdojnë? Ja, mu s'tretë kosh, ja, ja, me dhjusht. Shka marë ti shka? Pa ti s'ki, kishe e kanë mëronë të hullë. Këva i ka unë kishe e kanë mëronë. O, pa s'da shka vjehë rajit. Ja, po më se kam gjithë vjehë. Njok e kishë gjithë vjehë, ne? Ja, ja, po pëse ti e kishë gjithë? Në ne kam gjithë. A ka kënë grujë mirë. Ja, ja ka kënë grujë mirë. Pësë o pare bënë, që qëfar pjavët ka në? A shtatë, e që në në bashkurë për një shkalla. Atë kishë e kanë mëronë. Mëronë, mëronë kishë e kanë. Tash, pa me dhe mu si pishmanë. Pa që ko, që ki posë mamë që me pa kënë mamë? Mërëm se këmë kënë shmi hiq. E, të është të majtë. Se të pa delë të majtë, shka shkalla kryësore. Dekord, majtë, po, i të është i pe mërëvesht me të vërdet se ju jeni të nda. Pa këtë e këtë nga marit, mërëvesht nga marit. E, pa, unë e di se jeni të ndam, po, arsynë pëse jeni të ndam. Për tëmbën. Si? Ja për tëmbën? Si, ja. Pa për tëmbën. Këm burë e se i kipon këtër pësherë. Mëse shiktin gazë pështu për para. Me para këllë. Pa e dhe me këllë mëne ka sunë shpër të lëzën. Pa e se se të piken. Në këna rikë pinë në rikë pinë në rikë pinë. Pa marë, kemi rikë pinë në rikë pinë.
Sa më kujtohet, më kujtohet aktori Malli Tiranës, Skender Sallaku, si u qote në rralla, i ku a fanë djallit, si u fëtharam, si u mështetë të tek. Po një mund të ashtë, fa njëse po fute mund të ashtë në kumë tuja, ju alamet grujet, ti alamet burrit, për hatër të masë, Ja, Pësa t'i vrra dhe dhe mrem, sa për kej sa t'jam t'ju mos. Ishala dhe ti, gjen njërin e duhun, kush ti mën, përdo, më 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 të zhjoni marë. E zhjoni, në në kudërrua, si ka mustachet, Me t'herë shminur, për mi të qita, sun plaka se mëra.